Domethonë, këta Albini ngre për hune. Këtë dëni qënë. Dhe i sill qështu. Dhe qysh don ai, kur i ka Albini votat, këta i votojnë tonë në pako e në shpako. Pa këta me pa pos guximin qytetar. Që ju mungon, se e kanë opozita e ka guximin veç me i marrë pagat e privilegjet e pushtetit. Se dhe ky privilegj i pushtetit ka pak, aty shkojnë sallë kuvendit, i kanë do kerre, janë kryetar diçkafit, nënkryetar, i fol dikush rrugës përshëndetje kryetar, kryetar i degës, kryetar i partisë, e nej, pra ju fol dikush, që situatë normale, po vaki kish fol hiq, për mi rujt të privilegje, këta qysh thot Albini mi ja bo bojnë. Unë se kësha thonë një fjallë se ka me thonë Dardan Gashi, se e tham këtu, për shta s'po du me thonë fjallën speciale çka është. Çka? Mirë po. Me nëzi me pres me një. Pse e tha, e, si me thonë, gjithë kush mund me thonë, po, e jepi deklarimin s'pja marrë. Po jo, a e tha para debatit, apo? Pa, para debatit, ju bo muhabet, po. Po, okay. Ju bo muhabet që Mirë, po, do më thonë, ka diçka ekskluzive sonte në debat. Ekskluzive sonte. Deklaratë është, formulimi. Formulimi është interesant. Ekskluziv. S'po du me shku, jo. Pro, pro, Ermal, Ai del Dimal Basha aty, më fal ai se din as kon e ka pas musafir. Tha janë ardh liderët e partive politike, cilin lider e pate që aty? Ti ke pas përfaqësues të partive politike, asnjë lider s'e ke pas aty. Zero lider ke pas. Ata mundën me kon me lider mrena partive, po jo lider të partive politike. Po mirë e ka edhe Dimali, se s'di a e dini, Dimali ka me qenë kandidati i Vetëvendosjes për një kryetar të kuvendit. Për kryetar? Nënkryetar të kuvendit. A nënkryetar, e kryetar? Kryetar dihet, Albulena është. Albulena. Po. Qashtu ka qenë plani edhe atëherë. S'di a ka qenë për Dimalin plan najherë. Dimalin jo, Dimali u kon ministër. për Dimalin najherë. Dimali u kon kandidat për ministër. Sipas burimeve VV, Dimali ka me qenë nënkryetari i kuvendit. Bile Dimalin këta ish dasht me da. Nënkryetarin e Vetëvendosjes, opozita me lyp me da, se këta e kanë votu herë damas. Me lyp me bo një votim special për Dimalin. Me përsërit votën. Me përsërit votën këtë, mu mbledh me votu Dimalin tash për nënkryetar. Dimali s'ka nevojë me votu mo se e kanë votu një herë para 6 muajve, do e kanë e kanë kry. Po që Ermal çfarë me thonë, kjo Ai qeverin, qeveria bëhet nesër, a kryet konstituimi i kuvendit varet ekskluzivisht nga një parti dhe një emër, nga Lëvizja Vetëvendosje dhe Albin Kurti. A do të kemi qeveri nesër? Varet ekskluzivisht nga një parti dhe një emër, Lëvizja Vetëvendosje dhe Albin Kurti, nuk vetet asgjë opozita, sepse nuk ekziston. Pra, ne duhet gjatë këtyre viteve me u lut, mu ndërtu opozita, edhe mu lut dyqysh, mu hjek Vjosa Osmani pe presidentit me dalë edhe në opozitë, pak me shkun. Se me qita, Kallzova, këta Albin Kurti i tërheq, ka dën, her i bën, her i çon kështu si plastelin janë këta. Këta janë plastelini i Albin Kurtit, opozita. Qysh don i formëson? Ka të ko qef i çon. Her kur ti don Albin Kurti Lista Serbe s'bën me votu, këta thonë s'bën, se Albin Kurti ka thonë s'guxojmë na, se na han, na hajnë shqiptar. Kur atë Albin Kurti, ja po tash kushtetuta ka vendos, Lista Serbe bën me votu, këta thonë, po qysh s'bën? Bën. Pra, e nisin sene tjera. Qa me thonë, po, që na i kena pak fajet. Edhe na në studio? Po, se na ka ardhë, na ka ardhë pak keq prej këtij veni me thonë që s'ka opozitë.